Ministria e Mbrojtjes ka prezantuar reformën restrukturore dhe organizative për mbrojtjen civile. Ky projekt ligjëri ju do ju shërbej komuniteteve që mund të përballen me fatkeqësi natyrore. Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka deklaroi se tashmë do përforcohen masat për mbrojtje nga fatkeqësitë natyrore. Gjaçka tha se një faktor i rëndësishëm është edhe ndërgjegjësimi i fëmijëve ndaj mjedisit, ndërsa theksoi se ligji nuk lë vend për interpretime. Ndërkohë, edhe drejtoria e emergjencave civile Aki Çako deklaroi gjatë fjalës së tij se ligji i ri për mbrojtjen civile ka për qëllim jo vetëm mbrojtjen nga dëmet natyrore, por edhe ndërgjegjësimin e faktorit njeri përballë situatave të tilla. I pranishëm në këtë prezantim të reformës së restrukturore dhe organizative për mbrojtjen civile, ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili deklaroi se kjo bazë religjore ka për qëllim reduktimin e riskut nga fatkeqësitë. Rama tha se do të kishte sanksione për çdo institucion, pasi nuk duhet të presim t'i hapim gropën vetes kur vjen fortuna. Objektivi është forcimi i bashkëpunimit me vendet e rajonit. Sot ne e dim shumë mirë që vetë Komisioni Evropian luan rolin për emergjencat në Europë. Është e sigurt që me ligjin ne përafrojmë legjislacionin me BE, por është shumë e rëndësishme se me këtë hap përafrojmë edhe vendin me këto direktiva. Dua të garantoj të gjithë se kjo bazë religjore do të ofrojë një mbështetje maksimale që do të rrisë përgjegjësitë e tyre, por edhe kapacitetet. Ministria e Mbrojtjes me prefekturat dhe bashkitë këtë kapitull do ta shkruajnë me dinjitet. Shumë respekt për të gjithë ata që nuk e shohim në jetën e përditshme, por janë aty prezent duke vënë në rrezik edhe jetën e tyre. Thandër të tira Rama.